Pas situatës së krijuar të ditëve të fundit në rrugët e jugut që e lidhin me Tiranën, Autoriteti Rrugor Shqiptar është detyruar të përcaktojë itinerarin e qarkullimit të të gjitha llojeve të automjeteve. Pas bllokimit total të segmentit rrugor në zonën e Arrat e Gurrës, pjesë e aksit Librazhd-Pogradec, ARRSH ka përcaktuar si itinerar për mjetet e tonazhit të rëndë, pika doganore Qafë Thanë, Maqedoni, pika doganore e Bllatës, Dibër, Rruga e Arbrit, Tiranë. Kjo ka bërë që në pikën doganore të Bllatës të ketë një fluks të lartë të lëvizjes gjatë kësaj të hëne, ndonëse kapacitetet e kësaj pike doganore janë të vogla. Dhjetra automjete me ngarkesa të mëdha do të kalojnë nga Rruga e Arbrit, e cila edhe kjo ditët e fundit ka shfaqur probleme me shembjen e skarpatave apo të çarjes së trasesë. Drejtuesit e mjeteve thonë se me këtë ngarkesë, edhe Rruga e Arbrit mund të ketë të njëjtin fat si ajo Librazhd-Pogradec. Ka shumë ndryshim, maqedonëse me tonë. Për fat të keqin tonë, maqedonësi ka rrugë më të mirë se tonë. Mes dy doganave rruga katastrofë, siç duket. Sa po të kalish pjesën nga mesi andej, duket vetë asfalti që është as gropa, as i gjë, me viza, me çdo gjë. Ajo do të jetë edhe ma katastrofë për këta dy dogana këtu, sepse edhe tejkalimi nëpër tratë e doganave është pak me vonesë. Patjetër do të shikosh më vonë qofse do jesh këtu se sa do bëhet radha e makinave të vogla, nuk është thjesht kamionat. Në momentin që u futa për në Dibër të Madhe kur kalova doganën tonë, kom prit gat më shumë se gjysë ore aty më thonë. Është rrit fluksi i qarkullimit. Problemet në rrugën e Arbrit janë konstatuar në fshatin Plan i Bardhë të Bashkisë Klos, segmentin e njësisë Xibër, deri tek tuneli i Murrizit, si dhe në fshatin Maricë të Tiranës, ku ka dëmtim të skarpatës.